Në grupin e punës që ka uh, bërë uh, projekt vendimin e qeverisë dhe bazën ligjore të saj, uh, Argita Berisha i afroj shkelizenit vetë shoku e ngusht të saj, që kishte pedagog në Universitetin e Tiranës, uh, Viktor Gumën, uh, i cili njët si një jurist që, do më thenë, nuk është jurist i keqë, është jurist i mirë, madje e kanë mbajtur dhe e mbajnë që ne do të besh një ligj që ta ketë brenda hilin do më thënë e maskaralekut që ti të vjedhësh e tjera je pja ta bëj kësë e bërë një mënyrë të tilë do më thënë e nëndërton dispozitën që të mos daloj që esh brenda vjedhja edhe e mullon shumë mirë me bazë ligjore dhe në këtë aspekt u zgjot kë o ertë Bilyk Bashin Dhe këta faktikisht pregatitën si projekt vendimin e kjeverisë. Tani, qarë shmangje ka në legislacion që nuk duhet të ndodhin kurën e kurës, por që këta i ka edhe që ben faktikisht që të ndodhe ajo tragedi. E para, demontimin e armëve duhet të bende me zdo kusht e ben, e ben vetëm, do më dhe institucionet e shtetit ka, do më the, në, në Ministrinë e Mbrojtjes, ka uh, uh, drejtori speciale, ka njërës të, të, të uh, profesional të shkallës lartë, që kanë berë edhe uh, edhe kurset të ndryshme, shkollat të ndryshme, por uh, uh, dhe që dinë se gjithë të thotë demontimi armës dhe si bëhet ajo. Pra janë njerë special këta këtë ndërtojnë dhe gjithmonë, kjo është, do më thënë, ekskluzivitet i shtetit. Dhe nda i shte ajo shokiria meko që duhet a bëndve një tjilë. Kurse këta në aktet që nëzorën e në ligjore në vendimin e qeverisë, futën që mekoa ka të drejtë marri edhe uh, shokirit të tjera, bizneset tjera uh, private, që din të bëjnë këtë punë. Do më thënë, këtu ishe hilja e parë dhe këtu ishe krimi parë që u bërë. Pra, ju hapë rruga që të vinin ato uh, shoqëri, që lekët do t'i mernin, po t'ja eplin shkelzenit. Dhe këtu pas ta ju futën edhe Delijorgi, që ne kemi parasyshë, edhe ajo e ati që ne themi, do më thënë, mori shokun e ngushta, i Ramanin, që themi ne, edhe kemi thënë dhe herë tjetër, shkelzeni, që ja dha, do atë shoqëri, uh, për ta berë një veprimtarit të tilë, Të, të biznesit atje në te, edhe pra i hapën rrugën, kërë kje shtegu i parë, shtegu i dytë, dhe që është nga më të rendat, ka një ligjë, ligjë ndërkomtarë, kur betë që montimi, demontimi i armëve, demontimi i armëve, do më thënë, betë, por kushti ki nuk negociohet, asë për asë i arsye, eshtë distanca në vendbanimi. Do më thënë, nese ka një shtëpi të vetë me bje fjalla, në malin e tomorit. Esh një shtëpi, nga shtëpia e vetë me kje eshtë, fabrika duhet nërtojt 20 km lartë kësa i shtëpia. Esh kushti pa negociu shumë Kurse këte faktikisht e muarën, edhe qua në zemrën e krye qytetit, kje nuk e shas 10 km lartë krye qytetit, 10 km lartë lartë, aeroportit vendit ton, 10 km a larg, portit Shqipërisë. Të tëra këto, do më thënë, e ben, realisht, kikur e ndërtuan, e ndërtuan Фабрик в деке. që do sjeli vdekje njerëzish, kjo, se ndryshe, nuk mund të bësh brenda kësaj peri, periferie edhe në zemrën e krej qytetit vendit tënë. Po pse e ben kështu? E ben, sepse në këtë 10 miliard që u thash kje e shtë fitimi, e donin të pastër. e donin të amenin pa shumë shpenzime, edhe shpenzime nuk ishin se këshin afër portin edhe hynin e dilnin ato për t'i transportuar, aeroportin e kishin po këtu, letrat për t'i reguluar e kishin krye e të tjera strategjik për të minimizuar shpenzimet. Për të minimizuar shpenzimet. Jo, në këtë drejtim. Tani, ka prova, të plota prova, që në momentin që do diskutojë në qeveri, janë pes takime që ka bërë shkelzem berisha me Ministrin e Mbrojtjes. Në këtë ko. Që ja kërkonte ati që të merte për edhe të ja jep të këti këtë biznes. Edhe njerëzve që do t'i rekomandonte Shkelzim Berisha. Janë tre takimet të tjera që ka bërë me ministrin e drejtsis. Edhe këto janë të dokumentuar atë gjitha. Tani, zdo shqiptar shtronë pyetjen edhe thotë, djali krye ministrit vendit, gjdo krye që meret me ministrin e mbrojtjes, me ministrin e drejtsis e të tjera, të tërë kemi fëmine, po nuk o ka bërë, kemi patur dhe tyra në, në këtë vend, jo ka i të rëndësishme, po gjithësësi, po s'ka guzuar kur të vej djali apo fëmija im, apo i dikuj tjetër, në emrin e e babajt vej të këtë, kë, të një minister. Dion edhe të vej atje edhe të kërkoj privilegjet të kësaj natyre. Dhe me djenin e babajt, do mëzdo me djenin e tia. Uh, Kjo është prap një prov nga më të rëndësishmet. Uh, u be vendimi i këshillit ministrave, ka patur debate në qeveri, debate të ashpra, sidomos për këte që bërë, po, si për po e japim neve, do më thënë, pa, pa një garë, duhet të bëhet një garë që të jepen, do më dhe demontimi armëve këture shokërive, kurse ne po i caktojmë, do t'a amari kjo, do t'a amari kjo, pse po i caktojmë, edhe këtë e ngriti Ministri Finansave të asaj kohë, Ridvan Bode, ka patur debate, ka patur përplasje, aty në qeveri, dhe është për jëjësi e ti, a i du t'ja për spjegime të shme në skap në, në, në spak jam i bindur, se do t'ire dhe a i të thotë je, edhe pse nuk rezistoj diri në fund që kjo je të mos bëhej. Pra, edhe kjo është një provë tjetër e rëndësishme. Në momentin që është marë, do më thënë që u be gati dhe u pat, pati diskutimet tila që të mos kalon dhe kuj vendim i qeveris, pa pyetur askend, në më thënë, bas 20 ditve që u be këtë diskutim në 2007 në Kjeveri, Sali Berisha e mori atë, e beri vendim dhe e angarkoj Fatmir Mediut dhe i tha që ti do meresh me këtë problem, në më thënë, e, e caktoj atë, e caktoj në kundështim edhe me vendimi kolegial që duhesh marë në Krye Ministri, me, me gjithë të tjerët. A isa pa që pa di debat për të shuar debatet edhe për tja dhenë, në më thënë, familjes vetë edhe shkelzenit vetë lokumen në dor, ja qoj Fatmir Mediu. Dhe Fatmir Mediu uh, ishte i detyruar të merte, do më thënë që këj vendim kjeverie, uh, eshte i likëshëm, nuk eshte i likëshëm, uh, eshte në përputhje me kushtetutën, nuk eshte në përputhje me kushtetutën, uh, duhet uh, pa tjetër të sigloj në bitë e Ministri Drejtsis. A i mba përgjëjsin nga pikpamja ligjore, që eshte në përputhje me ligjina për po jo. Ministri Drejtsis, Aldo Bumqi, i vuri shënimin, vendimit. Edhe tha, Aqe. është i liqëm dhe e kaloj, ja qoj, shkel uh, Fatmir me diut. Ku është prova me rëndësishme këtu dhe ajo do më thënë që i varros përfundimisht këta dhe që kë i implikon 100% shkelzem berishën si kokën e këti krimi me, me, me familjen e vetë dhe që ka korruptuar, kompromentuar edhe këta të tjerët pasaj që u arrit deri në këtë vendimarje. Eshtë ajo që në basi umë e mori Ministri Drejtësis, pra i dha siglen që do të amiratonde, për të qenë regull me takimet që kishë bërë me shkelzen Berishën, ja dërguan këtë, do dhenë një kopjo të këti faksi, ja dërguan fatmir me dihut Ministrit Mbrojtjes, dhe një kopjo pakësi. Që shkresa që doli që shkruajsi. Po, për shkelzen Berishën, ja shkruaj dhe ja dërguan shkelzen Berishës që ta realizuam, ta plotsuam dhe tyrën. Shko thuaj dhe babaj tani që këta ma benderin mua, ministrat e tu. Kjo është do me thenja e ati shënimi për shkelzen Berishë. Simbolika e saj. Simbolika e saj. Tani shkelzen Berisha u pyët për këtë fakt, edhe ju të gjuat që tha, shlidhje ka tha, u pyët ministri i drejtsis, e tha që se shiimi e tha këtu asa jesa që bëhen e tjera. U pyët dhe vetë ministri i drejtsis, Aldo Bumqi, edhe tha, të mberet, të bëhet akti ekspertimit i këti uh, dokumenti, tha, lartë, ku që ka bëhen këtë shënim, tha, nuk e shkrimi im, tha, dalon, me njëherë, qojnë, unë jam gati të vejnë ekspertiz, po do li kështë e ime, unë bajë përgjëjësi e tjera. Ja, edhe, e mohoj edhe ai një jetë tjilë. A të këtu në studion tuaj, unë po them një, një dëvërtet të madhe, të cilë do të djoj mirë spak, të djoj mirë edhe Aldo Bumqi, po do të gjoj mirë dhe e kje ka vend këtë shënim për shkelzen Berishën. Ku që shkruajti? Ku që e dërgoj? Për shkelzen Berishën dhe shkrimi që kje shkruajtur kjo, është e zvëndës ministri të drejtsis, i cili kjo e Viktor Guma, dhe shkrimi është i Viktor Gumës, është quar për ekspertizë, në rrësë private, për po për e rrëtë parë që thuet, dhe del që është, në është shkrimi tija. Të pra të fendim... a i a qoj shkelzim Berishës, ky që që i pari, do më thënë njëri që korruptoj a i Berisha, shkelzeni, që korruptoj Argita, që e kanë mik Argita dhe sot, sot janë bashkë, ata pedagogat, janë në universitet, dy, në fakultetin dhe drejcis, pra, ky person, ja dërgoj, këtë përgjini, Viktor Guma, zvenës ministri dhe drejcis, kënë atë ko, mori, mori e i pasaj, se Uh, kjo aferat e, e, beri, e beri të dashur për familje në Berisha Se e bërë edhe deputet për atë E bërë edhe zvencë ministrë e tjera Në përthënë mori goxaj, posti që kërë e nisi këtë punë jo, Në këtë drejtim Pra, kjo është grupi Dhe ka një ser prova shtani Unë u thash disa nga këto Por ama, sa ndodhi gërdeci Cili do, në më thënë, prokuror gjukatës, ku shdo punoj një zdrejtësia, në shdo loj vendit botës, mjafton faktin, kur ndodhin gjerat të tila, thonë, dale, kush janë të interesuar dhe problem? Dhe të interesuar, mi interesuar, i kur ndodhi gërdec, i si ishte ministri i mbrojtjes, në vend këtë të flasim e kryeministrin për një jarjen, merën telefon shkelzen berishë.